Përshëndetje Xhaxhi Samir, jam Daniela, jam 11 vjeqe në klasën e 6 në shkollën Kasem Shima Mëzes, kërkoj ndihmë në emisionin Tuaj Stop. Jetoj me prindit dhe vëllain 17 vjeqë, jetoj në një barake në gjëndje të umirueshme, ku kam frikë të flesë se mitë me vinde koka ose akrepat. Prindit i kam me aftësit të kufizuar dhe nuk kam mundësinim në i plëcon e kushtjet, dhe shpecoj që të vini dorë në zemër dhe të vini të nashikoni se ku jetoj pa drita 2 vjeqë. Jam Fatmiri, babi Danielës, kam një barake, e kam bërë një shumë, me sakrificat më bërë një shumë. Jetoj më shirë në Zotit, as dritën nuk kam, as ujnë, edhe ujnë e blej. Kam kalu në paraliz, kam bërë një këshu rjetë tejli, këshu që më kam thonë për ndërprejnë në rrymës elektrisitetit që ka këtu. Sistemi nërvorë, goditje. Me këte gjendje që jemi neve nuk jeton kush themun. Me këte barake në dita ditës po bie, shiu po, të smur jemi, kjo është gjendja jonë. Edhe një pension të kemi, një invaliditet të dytë smur, kush të ndihmojë neve?